Partia Shqiptare ADU është forca më e re politike e cila ka marrë formë këtë fundjavë nga njëri prej ish drejtuesve të komunitetit musliman Kreshnik Osmani. Si një parti e qendrës demokratike, ADU premton të zhvillojë opinionet progresiste dhe të largojë të keqen që po dëmton sipas kryetarit të kësaj partie vendin. Partia Shqiptare ADU udhëhiqet nga harmonia, bashkëekzistenca, solidariteti ndërmjet feve tradicionale, humanizmi dhe përkrahje sociale. Partia Shqiptare ADU është për një familje të fortë dhe të konsoliduar. Kjo nuk është partia e parë që po merr jetë këto kohë të fundit, tashmë është bërë në mod që në prag të periudhës zgjedhore të shtohet numri i forcave politike që aderojnë të jenë pjesë e garave zgjedhore. Vetëm në 2-3 javët e fundit është paralajmëruar krijimi i tre partive të reja që pritet i drejtohen dyerve të gjykatës për regjistrim, një prej tyre Alianca Kuqezie Kreshnik Spahiut, apo dhe ajo që do të formësohet nga presidenti Bamir Topi. Aktualisht në Shqipëri zhvillojnë aktivitet politik 115 parti.